Pas vendimit për shkarkimin e kreut të Këshillit Bashkiak të Tiranës Njazi Kosovrasti, Alianca PSLSI ka propozuar zyrtarisht për këtë detyrë Aldrin Dalipin, kreun e këshilltarëve të opozitës. Kryetari i Bashkisë së Tiranës sot është thej dorë nga çdo lloj provokimi të vogël dhe të kuptoj që ky nuk është konflikt politik, por ky është një reagim qytetar i shumicës ndaj vendosjes së legitimitetit të institucioneve në Tiranë apo në gjithë Shqipërinë. Koalicioni PSLSI jep zgjidhje gjithashtu drejtimit të qarkun e Fierit, post për të cilin u zhvilluan plot 15 procese gjyqësore. Tashmë socialistët me anëtarët e LSI-s kanë 53 vota nga 96 këshilltarë të qarkut. Në kuadrin e marrëveshjes, Artur Sheu është i rrëzuar si kryetar qarku. Ai do bëjë mirë të japin dorëheqjen në këtë kuadër, me qëllim që qarku i Fierit të dalë nga merçi. Alianca PSLSI në prag të zgjedhjeve të përgjithshme parlamentare ka tronditur balancat në këshillat bashkiak, duke i dhënë mundësi opozitës të kontrollojë tashmë njësitë më të mëdha vendore. Bashkimi i këshilltarëve të LSI-s me të majtën ka bërë që opozita të ketë shumicën në 36 bashki, ndërsa djatha mbetet në majorancë në 27 prej tyre. Por veç numrit më të madh të njësive vendore, opozita tashmë kontrollon dhe bashkitë kryesore në vend. Gjithashtu bie në sy fakti se brenda territorit të bashkisë së kryeqytetit, e majta ka tani më shumicën në 10 prej 11 mini bashkive, por për kreun e bashkisë kjo është vetëm një përpjekje elektorale e Ramës. Më vjen keq të konstatoj përsëri që vetmja strategji e ish kryetarit bashkisë në raport me bashkinë e Tiranës dhe me qytetin e Tiranës dhe qytetarët e Tiranës është strategjia e konfliktit politik, e instrumentalizimit të bashkisë Tiranës si një arenë e konfliktit politik, nuk ka të bëjë thjesht dhe vetëm me bashkinë e Tiranës, ka të bëjë me 23 qershorin dhe me 23 qershor qytetarët e Tiranës do të duhet vendosin nëse do të rikthehen thithjes së pluhurit, baltosjes dhe mjerimit konfliktit politik apo do të vazhdojnë përpara. LSI e deklaroi prishjen e aleancës në njësitë lokale duke motivuar këtë si një lëvizje politike në favor të kontrollit për procesin zgjedhor, pasi Partia Demokratike shkarkoi një anshëm, antarin e KQZ-s Ilirian Muho.